Mirë mërëma të nëruar të leshkuas ju. Gjëto mbrëmje në orë 22 në një intervjis me një persona shumë të një orë, quhet Agim, shumë interesant, shumë, quhet Agim Musta, është botues i 12 libra, 12 libra të cilat janë fokusuar kryesisht tek ajo që quhet letërsia dokumentare e burgjeve komuniste. Është një nga autorët kryesor të kësaj letërsie, pavarësisht se ka pasur disa libra ose me kujtime shumë pak krahasuar me 46 vitet e diktaturës komuniste dhe padyshim me numrin e madh të burgosëve dhe burgjeve që kanë qenë atko, por zoti Musta është padyshim ndër autorët më kryesor, për arsye se tash jo vetëm 12 libra, por edhe të vërtetësisë me të cilën janë trajtuar ato. Tema e sotme është fokusuar në të vërtetë në këtë pikë, pra, cilin kanë qenë burgjet e periudhës komuniste, si ka qenë situata anto, si ka evoluar, si kanë evoluar pra ngjarjet brenda burgjeve që prej fillimeve e më pas, si kanë ndryshuar vet këto burje dhe cilët kanë qenë të dënuarit kryesor, si ka qenë jeta midis dënuarve. Atje është një gjë shpeshherë e panjohur, pothuajse nuk ekzistojnë materiale filmike nga ajo kohë, gjithë përmbledhet në 3-4 minuta të filmuara nga sigurimi i shtetit në ato vite që kanë bërgjirë në gjithë televizionet, por nuk ekziston asgjë tjetër. Gjithsesi, besojmë që nëse imazhi filmik, pra nëse ajo që quhet kujtesë vizive nuk ekziston, gjithsesi në kujtesën e të gjithë atyre që kanë qenë në burgjet komuniste, ajo që ka ndodhur atje vijon të ekzistojë. Shpresoj zoti Musta që ju do jeni sa më konkret dhe sa më përshkrues, sepse është fjala e vetme që mund të përdor në këtë intervistë. Besoj se po. Do doja ta nisja me ju personalisht, duke nisur në fillim të personalizuar. Po. Sa vjeç jeni sot? Unë sot jam 78 vjeç. 78. Për çfarë? Jemi në 130. Për çfarë keni studiuar? Unë kam studiuar gjuhë histori dhe jam specializuar për histori. Në cilin vit jeni arrestuar? Unë jam arrestuar në vitin 1962. 1962? Po. Për çfarë akuze? Neve kemi qenë një grup arsimtarësh, po, midis tjerëvet, unë, Pjetër Arbnori, Uran Kalakula, Riza Kuqi e tjerë. Dhe kur në vitin 1961, Shqipëria u shkuput nga bloku komunist, dhe i preu marrëdhënien me Bashkimin Sovjetik, sidomos pas konferencës 81 partive në Ndorë, ne menduam se Shqipëria nuk do ta suportonte dot këtë izolim total, meqense me fqinjët e saj, me Grekinë, Jugosllavinë dhe Italinë, nuk ishte marrëdhënie diplomatike. Tani u prishëm me lindjen dhe do të ndodhte diçka, pritim që të ndodhte diçka. Prandaj organizuam këtë grup antikomunist me pikpamje pak a shumë social-demokrate, për të bërë thirrje popullit, po, të majta, e majta socialdemokrate evropiane, jo po, socialdemokratia që u instalua këtu në Shqipëri, që diçka do të ndodhte e madhe, se kur të mungonte dhe buka e gojës, dhe ai më frikacaku bëhet trim, dhe kishte thuesh vetëm për 5 ditë bukë. Mi, por ne nuk morëm parasysh se kina e Mao Cedunit, që Mao Ceduni kështë e rënë në trutë kokës, që ta bënde Shqipërin një fanar në ndryques në Evropë, me njëherë i lëvroj Shqipëris kesh duke atë depozituar në bankat e Zvicrës 400 milion dolar amerikan, me të cilat e ndërhojgjës i hoqë litarin nga Grika edhe filloj të ndërton të 25 veprat. Pra, po më s'ke ndima kineze, jam i bindur dhe me siguri që këtu do të ndodhte diçka, do përmbisesh, ndoshta i regjim, po Enver Hoxha po e po. Zoti Musta, çto më thënë krijuat një organizat ilegale, antikomuniste? Neve duke dëgjuar vazhdimisht. Ju ishit së gjithë bashk, punonit në të njëjtin? Jo, nuk punonim të gjithë bashk, ishim të gjithë mësuesa. Po? Pjetër për shembull ishte në shkollën bujësore të Kavajës. Unë isha këtu në Tiranë, Urani ishte në rrethën e Tiranës. I, po, si kontaktonit, si kontaktonit, po? Urdo? Si kontaktonit me njëri tjetër? Kontaktonim, po thuaj se ne kishim Tiranë, kontaktonim më shpesh. Po? Kurse me Pjetrin kontaktonim më me distanca, do me thënë njëherë në një muaj, njëherë në djavë. Po? Edhe menduam që puna e partë tonë do të ishte përpilimi një trakti që do të hidhesh për të reguar gjënjën realen cilën ndodhe Shqipëria në ato kohë. Si të përpiloj një trakt, si do shtypë? Traktin neve kishim në grupin tonë dhe një mekanik, po? I cili kishte marrë në ndërmarjen ku punon dhe elektrike, pjesë dhe kishte kryua një shaptilograf. Po? Trakti do t'i bëhesh duke e njohur opinionin publik shqiptar, që ishte shumë zorë vetëm me radio të huaja, gjendjen në cilën ndodhe Shqipëria.
E dini se që mund pësonit me këtë trakt? Me këtë trakt pësuam, atë ke pësuam, diu dënuam me para se ta bënit, e dini se çfarë? Tani, krejtësisht nuk e dinim që është e vërteta. E dinim që do dënoheshim, burgu na priste, por deri në dënim e vdekje, duke mos u bërë trakti, pa u hedhur, u dënua me vdekje. Si ndodhi që u kapët, si ndodhi që u dekonspiruat? Tani, u dekonspiruam nga një person që ishte se në fakt, ishen dy grupe. Po? Një grupë ishte në Tiranë, një grupë ishte në Durrës. Edhe me anë një personi i cili kishte në Burrë si ordiner në Durrës, ai i gjeti duke shtypur traktin Pjetri bashkë me një shok tjetër, dhe kështu u denoncuam dhe u arrestuam njëri mbas tjetrit. Në cilin vit? 1962-shin? 1962-shin. Sa veta ishit kur arrestuat? Kur arrestuam kemi qenë gjithsesi që dolëm gjithë 7 veta. 7 veta? Po. Midis ju, zoti Arbnori? Arbnori, Kalakula, po. Kuqi, Rza Kuqi, Tanush Kasua, Karaman Paftali në, dhe Zekir Koqi. Në ishit të gjithë arsimtarë? Jo. Po? Jo. Arsimtarë ishim neve unë, Pjetri dhe Rizaj dhe Uran Kalakula. Me sa vjetë burgu dënuat? Pjetri, me kënë se kishtë një aktivitet shumë të masene, me qënë se baba i Pjetër ishte vrarë gjatë kohës e luftës, u dënua me vdekje. Kurse Uran Kalakula, sekretari i grupit, edhe përpëllusi traktit, përka shumë, po? Ja, nuk u bëtua traktit. Po? Nuk arriti, nuk arriti jo, që të bëj? Jo, jo. Ju arrestuam para se ta bënit gati? Po, pikërisht. U dënua me vdekje, pasta të dive këture ju këtive në 25 vjetë. Kurse unë, Tanush Kasua dhe Riza Kuqi u dënua me 13 vjetë burg, Karaman Paftali u dënua me 10 vjetë burg, edhe Zekir Koqi u dënua me 10 vjetë burg. Sa vjetë burg bët? Unë bëra 11 vjetë. Prej vitit 62 deri në vitin 73? Deri në fund të 73-shit, në fillim, po? Se u bë amnistia 2 vjetë e 64, se fituam një të 6 në dënimit. Dhe ku e keni bërë burgën? Fillimisht unë e bëra në burgën e Borelit. Po. Ati vuaj ta 4 vjetë, kënë nga 7-6 dishi, dhe 66 ku nga shua në kam pune. Po. Burgu Borelit kishte marrë në opinion edhe neve të burgosur bile ka dhe sot, kë ngullin këmbi ke Burgu Borelit ishtë në dënë tokë. Ki imaj shkryuar me qënë se Burgu Borelit rethohet nga një murë me i lartë se Burgu. A i ka formë në një paralelopipedi, po. Ingritu një zokolatur një metro, është i gjatë, ka 5 loma burgu nga një në krau djallë dhe 5 në krau majtë, në mes ka 30 biruca. 5 loma dhe 5 loma, 10 loma ka i gjithë burgu? 10 loma edhe 30 biruca në mes. Po. Në çdo lomë kishte 20 deri 25 të burgosur. 20 deri 25 të burgosur? Sa si e vëndi që zënde po. Një burgosur të vinde gardiani, kur veje i po. Ri, ta masë me gazetë. Do të ishte sa gazetë ta gjersia, 60 cm atë e cm. Nuk mund të kthehesh në krau majt ose i djath pa prekur shokun. Sa e madhe ishte një birutë? Një dhomë, fal. Një dhomë aproksimativisht tash mund të ishte 5 me 4. 5 me 4, 20 metra katror, 45 po. Veta? Po, po, 25 veta, 20 veta. Maksimumi 20 metri katror për person? Po, po. Po si qëndron? 60 cm. Jo. Si ato sardelet brenda në kuti. Sa kohë rrinit në dhomë dhe sa jashtë dhomë? Tashti, në burgu kishte një regulore, dhe këto regulore të burgjeve të ishin të ndryshme si mbas burgjeve dhe si mbas kohës, po? Kur situata politike e jashme kje kjuan të partia komiste kërcënohesh, po? Regulorja bësh akoma me ashpër dhe me rep masat. Kur situata ndërkomtare dhe paka shumë kjetësohesh, ishte me e butë. Pas ta e varesh, për shumë, burgu Borelit ishte burgu që u hapë në vitin 1126. Po? Filoj të ndërtojsh që në kone mbredi Zok, në Borel. Po? Nga kremistri Koqokota. Koqokota. Ata, i cili pati fatin e kej, kje vdik po ati në një kjeli të burgu të Borelit. Burgun që i kështë firmosur vetë për po, të mërtuar. Po, e kështë firmosur vetë. Italian të burgu në Borelit e këthije në stal kuash. Dhe bile në çdo dhomë të burgut, kishte disa halka të vuna në murë, ke lidhin kuaj. Tani, disa
mashtru së thonë se pikrishin në to halka lidheshin të bërgosë, e gje që së shte vërtet. Por të merri ati ishin birucat. Jo, ti të vazhdoj dhe njerë të dhomat, përsa ko që ndronit jashtë dhomave? Tashi, besh zgjimi në orën 6 më gjezit. Po? Të gjithë ishin detyruar të bërgosit, të regulonin atë krevatin e të rinin ullur të visheshin. Po? Kjo vazhdon të pastat deri në 7, besh apeli lomë lomë. Vinde gardiani që kishte po? Rojen e një kosisht nën oficeri ose oficeri rojes e burgut, dhe ke libri burgut, çdo lom kishte emrat e mbi emrat të burgosurve, të besh apeli. Po. Bile ka pasur dhe një humor ati, me gjise edhe në ferë, në lidhje me apelin, humori, po. Se kënë gjithë me alfabet një pjesë, dhe kishte njerës ke filonin, që nga emre e mbi emri, thoshte, kush është. Po. Ose i transformonin emrat e ature që i bënin apel, sa që shkaktonin humor dhe buskesh. Po. Pra dhe në këtë vënd tragik, një ferit dantesk, edhe ati kishte humor dhe keshi. Tashi, bësh apeli, deri në 7 mjezit. 7 deri në 8 në kisin për pastrim, larje. Po kjo ishte me orarë të saktuar, kjo ishte një të merë, një tortur, ishte kur dilim që venim për të larën po. Në qesmat, një kosisht të venim dhe në banjët, në vëtësët që ishin ati afër qesmave. Dhe në kjo se vonoheshe, më shumë se 3 minuta, 4 minuta, të mirin të dënonin me birucë. Një gjithë të tjë e kam pësuar vetë, në 27 janar të viti 63, kësë haroj edhe sot. Kam qenë së bashku me një shokun tim, Lonjat, kjo është gjallë, djali Gjemil Meqes, Bektash, nuk më kujtoj dhe me, po Meqe e kishte, Fadil Meqia. Dhe na morën. Përse ju morën? Ka qenë tim, pse u vonuam në banjë, po? Pse u vonuam banjë. Sa ishte vonesa në banjë? Urdo? 3 minuta, jo më tepër. Po? Ajo ishte një torturë që ishte studiuar mirë, nuk besh pa qëllim ajo. Dhe, në basi nga zhveshën, nga lanë vetëm me mbathje dhe kanatjerë, nga futën në biruca që atë ditë temperatura ishte minus 25. Se duhet dihë që janari i vitit 1963 ka që janari më i ftohtë gjatë shekullit 20 që është regjistruar në Shqipëri. Po. Nga regjistruar temperatura minus 29 në Orman Shiflik, po. Minus 29 në Peshpi, minus 27 në Burel. Dhe ati kam konstatuar për herë të parë që djegja, ftoja e madhe kthehet në djegje. Kur i bunë në këmbën, po? Se në e hokë në gjërabe, vetëm në kanatjerën. Ishit zbathur? Zbathur. Sa që ndruat në qëli? Tërë natër. Si më bjetuat? Deri në mëgjes, vetëm e gjimnastikë. Që të më thëmë vetëm e gjimnastikë? Deri në mëgjes, duke bërë gjimnastikë, ishëm veqe veqe, jo bashkë të di. Veqe veqe. Fadili ishe një birus tjetër, duke bërë gjimnastikë, fiskulturë, duke bërë ecje brënda birus. Dhe të nesëm e ku kam shkuar në lomën, isha në lomën nëmër 9, isha këthirë të mamësi. Lomat ishin më të ngrota? Ishin të ngrota lomat, se i ngronim dhe vetë, edhe në lejohesh të mbanim dhe gaveta me kymir druri brëndatë. Sa për të ngrotë duartë? Dhe kur shkuat në lomë? Kur shkuam në lomë, unë isha në një lomë tjetër, Fadili ishte në një lomë tjetër, ata, kur në panë në këtë gjëndje, më kujtojët si sot që vlaj Dalindreut, Gjelal Ndreu, që ishte ati, më bërë një qaj. Kjo është burgu i Burrelit, në moment janë duke u shfaqur disa pamje, në fakt janë filmime të bëra në vitin 1991, me njerë mbasi është mbyllur, ja, është kjo. Parolopipedi, po? A i muri që ishte më i malë se lartësia e burgut. Pra po? Ndaj ishte kryua ideja dhe sot ka njerës që insistojnë që burgu, që burgu ka qenë dënë tokë. Ja, këto janë qelit janë apo dhoma? Qelit. Qelit. Jo, këto janë lomat, kelit janë në mesë. Këto janë dhomat. A i si për është trupëroja e burgut. Këto janë dhomat? Lomat e burgut, me në mesë janë kelit. Këtë formë kështë e burgu Burrelit. Po? Këtu ishte guzhina, ajo që të regonë ati në mesë, po? Ishte obori. I rrëthuar me tela me gjemba i gjithë? Rrëthuar me tela jashtë të burgut. Ne nuk ishë konim telat me gjemba. Po? Telat ishë jashtë burgut, ja. Ati ku ishte dhe komanda. Për parë sa t'ju vazhdoj me situatën e burgut, dojë t'ju pyesin, për parë sa dënoheshit, si ishte hetuasia? Si ka qenë jetusi në vitet e komunizmit? Hetuasia ishte e ndryshme si mbas personave të që mirëshin në pjetje dhe si mbas rëndësisë të qëshjes. Për shumë personat ndryshme si diversan këdini, po? Ata i mbajnë natë e ditë lidhur
këmbë duar, le i vunin helmeta në kokë që të evitonin vetvrasjen. Po. Kurse neve hetusiat tonë... Më falë dhe njerë, një shkëputje, këto janë ambjendet e brëndshme të burgut? Kjo është po koridori, këto janë birucat. Po. Na e djafta nga e majta, tani kanë hekë dhe djerë, se kështë djerë po. Shumë trasha, janë biruca 15 janë na e djafta, 15 janë majta, në mes është koridori. Kjo është një derë normale e birucës? Apo po, derë dhomës? Po, kjo është e birucës. Kjo është e birucës? Po. A ishtë sporteli, ke vini nga dean të regoni, ishtë dera normal sporteli. Dhe biruca qenë ka vetëm sa kjo, dera, po, shumë e më vogë. Kjo është dritarja e birucës, ki shikonde, nuk shikoj do në borë, se ishtë shumë të larta. Shumë të larta. Po, rikthehemi edhe njerë, më thatë që për diversantët i kishin po, i jetusi intensive. Po, ishin një trajtim special, me gjithë në fillim i trajtuan mirë ata, po. Me këllim këtë vini dhe të tjerë. Por më vonë, do me thënë si punë e hamin matjanit e të tjerë, ata mbajshin bile në dishek, në arkivol. Arkivol, të futin brënda e qizë në arkivolin, vetëm kishte një vrim të vogël sa për frimarje. Këtë ne ku e diti, thua, i kishë mësuar nga ata diversantë që kishën dënuar me dënime të rënda dhe i kishën në burë. Po ju personalisht, si e patët hetusin? Unë personalisht hetusin kam pasur hetus, shkëllëzëm bërë aktarin. I ka qenë një nga funksionarët e lartë misisë bërëshë, varuar në bashkëtë të ti. Për fatin tim, vlanë e tia Ilirin, që më duke se shkutua sështë, unë e kisha në zënës në gimnazin e kombinatit. Dhe ma thoshte vetë shkërzeni këtë, kur mori vesh, që unë arrestoha, se më kanë arrestuar në gimnazë, duke dhe nësim. Po, si ishte një jetusi tipike, po? Edhe, ai kishë fakt një shpimet qarë, i thosë, si mërë arrestuat më susagimin, më i mirë, janë dhe i këteja, shkërzeni i tha, më thoshte vetë gjatë jetusis, kë, unë i thash, nuk e dini se qëfar armik i rezikë shumë që aji janë dhe i këteja. Që është e vërteta, ai nuk më ka vënë dorë, se ishin kishin kompetencë të plot. A kishte rrahje gjatë hetusisë? Po, un kam një shenjë që kam dhe sot nga drejtori i përgjithshëm hetusisë Nevzat Haznedari. Po. Që kam shkruar për të, generali Zin Nevzat Haznedari. Po. Ai ishte tamam një gjelat i perfeksionuar për tortura. Bile, flitet se sa e vërtet është, po kjo gjë ka dalë nga Halimgjeru dhe nga shumë ish oficerë të sigurimi që më bënë Randburg, kur e dërguan Haznedarin, Nevzatin, për eksperiencë në Kinë, po? Ki i la me gojhapët kinezët. Dhe tha, s'kemi shtë mësojmë. Eksperiencë për qëfarë? Për torturën. Shtë më thënë eksperiencë për torturën? Për në gjdo shtetë ka metodat e torturave. Në Shqipëri janë përdorë mund të them mbi 60-70 tortura. Kinezët kanë... Çfarë torturash ja përdorën në Shqipëri? Duke përdorur që nga uria, të ftohtit, të zhvishnin, po? Hekura, shtërgim me hekura, futja në fuqi me ujë, me akull, varja në përçengele, futja kokë poshtë, varja kokë poshtë, bërja gjelpërave me vajguri, me dhimbjet ma hikje e thonjve, të ruani kokën të vunin deri të morat, të grinin lëkurën e kokës, të dhimbje të të mërshme. Ishin me dhjetra, frirje me pomë në amusi, ishin me dhjetra tortura e kë janë përdoru. Cila ishe tortura më të mërshme, si pas burgosëve? Tani, si pas atyre i kam përvuar. Po. Unë, këtu, në Zatazaj, ku më kam marrë në pjetje, po. Më ka qëlluar me një rrigë në tehu, edhe unë bita nga gjaku, kur erdha në vete, gjeta vete në Biruc, bile një kapter, kapter Kola ishte njëri, si thuash, më shirë plot, i shkreti, mori një lec të lagur, erdha kjo shiva kokën e gjeta vete në Biruc. Jam përdor tortura dhe shumë veta kam vdekur në tortur. Po në bisedat me të burgosur dhe tjerë, cila ishte ajo që i të merronte më shumë, cila të tortur? Torturat ishën ata që e kam përruar pa? Në kurizën e tyre, në shpinë e tyre, e din se qa kanë hekur. Jo, cila ishte tortura më e frikshme në burgjet shqiptare? Qfar të torture, shtërëngimi me hekura, varja në përkampet e punës, në përkampet e punës, po? Në temperatura që harini në djel 27-28 gradë, të mirin, të zhvishnin, dhe të lidhin tamam si Krishti në Golgot. 27-28 gradë në verë? Po, në djel, në Behar, po? Punojen në Malik, po? Ose në Bedene, në Torovicë, këto, po? Dhe të lirin ashtu sa të pinte të fikët.
edhe kanë vdekur njerëz në torturë. Kemi baban e Mahirdomin, Suldomin. Po. Që nga torturat, që ishte një moshë e vjetë 7 vjeç, se i kërkonin të mirën arrin me forcë, nuk dorojt më vdikë. Ose bënin vetvrasje, që të shpëtonin nga torturat. Mitatsiu, pikërisht ai me një këmishën e tia, e bëri fill, e lidhi tek sporteli i Birucës, edhe deri sa la shpirt, shtërua. Janë me vjetra, me kindre raste, mund të them, nuk e egzageroj, që unë i kam investiguar të bërgosurit, që nga 25 a i kam shuru ato libra, që kam bërë vetvrasje për të shpëtua nga tortura. Dhe me anë e torturës, kanë harritur, doktor Enver Zazanit, deputet, po. Baruar në Francë, ishte shef i shëndetësisë i Ministrisë së Mbrojtjes. Edhe Mjallaj Zeqishni, shoku i tia, i që zvëndës ministrë shef i sigurimit, po. I vende në Birucë dhe i thoshe, ne vedim që ti nuk i agenda anglo-amerikanë, po i duhet partisë, i duhet atë leu të thuash në gjëtë tirë. Po si ta them, i ka djegur sipër me cigare. Deri sa më në fund, shkruani çfarë të doni dhe shumica të burgosëve kështu bën. Për të shpëtuar torturës, jemi gati të pranojmë çfarë të doni ju, vetëm të shpëtojmë nga tortura dhe firmosin atë që kërkon dhe hetësia. Kishte spion brenda në burg? Po si s'kishte? Kishte spion, po ordiner, jo filani kur u bë pushimi ndër cigare, përdoreshin të dënuar për dënuar për të ridënuar tjerë. Kjo është përdorur deri në vitin 67-68, nuk ka pasur ridënime për burgje. Po. Bas 67-s, 68-s, ka pasur ridënime në burgje. Edhe shumica janë ridënuar duke dalë. Sa i të mërshëm ishte ridënimi? Deri në 10 vjetë. Jo, sa i të mërshëm ishte psikologikisht? Psikologikisht, shiko, Blendi. Në burg, njeri u qënja njerëzore që ambientojë më shumë se çdo kafshë tjetër në botë. Në burg, basi kaloj edhe një vit e gjysmë, të kryosh një psikozë su ti kështë lindur në burg, dhe nuk dhe dilim. Nuk bëje gjithë këtheshe një kafsh, vetëm deshe këtë të haja të racionin dhe asgjë tjetër. A ka pasur rast e ratisjesh nga burgu? Po si. Po? Rast e ratisje ka pasur gjithmonë për burgjet e Shqipërisë. Kan mbijetuar njëri nga ratisja? Kan ikur dhe kan shkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një pjesë janë kapur, janë zënë. Bile një ratisje klamoroze, mund të themi, po, shpektakulare. Spektakulare, është janë ratisë nga burgu Gjirokastër, nga kalaj Gjirokastër. Në cilin vit? Në vitin 28-29 dy veta, një ishte nga Lazarati, një tjetër ishte Kosovar, morën ato badanjet, i përjen, i pari ra, se u kuput, po? Edhe ra në shkym, mbrapa kalasi Gjirokastër, po? Kjo se ke parasysh, po? Ku ishte burgu, edhe vdik, kurse ki i diti, ki mundi të shpëtoj dhe u ratisë në Greki. Por rastet të tjera të më vonshme? Po ka pasur, gjithmonë ka pasur, sidomos në kampe, në Maliki, janë ratisur. Bile njeri kërë ratisur edhe u këthije pas të uriat në sua në Shqipëri e putën prapë brënda. Pse uri këthije? Tashti ka vetë sa pikë pjetë edhe pikë qëndit së ati. Ndoshta e kishtë në organizuar vetë ratisje në sigurimi, për të nxerja shtetit, edhe në basi ki jetoj të disa vjetë në përëndim, u këthije duke menduar se kishtë mbarua misionin, po këta sishtë në të kënakër dhe kanë rrasë brënda e rrasë. Atër e shkëputemi vetëm pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthejemi sërish. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervist me zotin Agim Musta, njëri prej të dënuarve të burgjeve komuniste, por njëkohësisht njëri prej autorve kryesor për sa i takon sasisë librave të botuar për letërsinë dokumentare të burgjeve, një letërsi e cila nuk ekziston për masa shumë më dha krahasuar me atë që ka ndodhur realisht në Shqipëri, por gjithsesi është fat dhe për atë që ekziston. Zoti Musta, meqense jemi brenda kësaj logjike, ju jeni autor i 12 librave që kryesisht lidhen me burgjet, me letërsinë dokumentare në burgje, ose i referohen kujtimeve dhe rrëfimeve nga burgjet. Duhet ju bëj disa pyetje që lidhen me, si thua, kronikën e gjërave. Sa burgje ka pasur në Shqipëri? Në Shqipëri, në kohën e mbretërisë Zogut, edhe në kohën italiane, ka pasur 8 burgje. Shqipëria ndaja administrative e Shqipërisë, ishin 10 prefektura. Nga këto, 2 prefektura nuk ishin burgje, Kuksi dhe Peshkpia. Po. Të gjitha tjerat ishin burgje. Bile, disa burgje ishin qish në kohën e perandorisë sundimit turk,
si burgu i Shkodrës, burgu i prefekturës Shkodrës. Burgu i Korçës ishte ndërtuar gjatë luftës së parë botërore. Dhe burgu i Jerokasu ndërtuar në 32-shin, 33-shin, kështu me radhë u ndërtuan këto burgje të Tiranës. Burgu i Durrësit ka qenë vjetër aty te lagja, ka qenë shtëpi e Mojsiut, ka qenë burgu i Durrësit. Pastaj, gjatë regjimit komunist, diktaturës, janë ndërtuar edhe janë përdorur si burgje, edhe shtëpi. Sa ka qenë numri total i burgjeve në kohën e komunizmit? 100 burgje dhe kampe me punë detyruar. 100 burgje dhe kampe? 100 burgje dhe kampe. Ku kanë qenë? 13 ka pas vetëm Shkodra. Edhe po ti numëroj, po ndeshe. 13 burgje. Unë kur hapa ekspozitën e burgjeve në Shkodrë, po? Në Universitetin e Shkodrës, një profesor pedagog atje, tha zotë Jagim, po më qëtit një, ta unë jam Shkodran, dhe në babade nuk i di burgjet. Edhe ja tërgova përsa. Burgu i Gestapos, burgu të shtëpia e Serekjve, burgu të mërgeshat franceskane, burgu i prefekturës, burgu të gjitha burgje, 13 burgje... 13 burgje vetëm në Shkodër. Më falë, duhet bëjmë një dalim këtu. Po. Këto ishin një pjesë e madhe, ishtë në burgje hetusie. Burgje të përkoshëm. Vazhduan dhe në 18-19. Po burgje të mirë filta që vuaj dënimi, sa ka pasur në Shqipëri? Burgje të mirë filta që vuaj dënimi, ka qenë burgu i Gjirokastrës, po? Ka qenë burgu i Vlorës, burgu i Beratit, burgu i Elbasanit. Po? Burgu i Elbasanit, një burgu i vogël, po ishte jashtë zakonisht i dëmshëm për shëndetin, se ishte në dënë tokë me një egrasit të jashtë zakonshme. Po? Di burgje të Tiranës, po duhet dish që ka pas biruca dhe në palatën e brigadeve. Jo, nëse flasim për burgjet që vuajshin dënimet. Burgjet, pasta burgu i Shkodrës, e burgu i Vlorës. Këto kanë qenë burgu Burelit, kje burgu i Sigurisë. Po i spaqit? Ku vuanin dënim të bërgosurit. Po. Mi po hajiti një periudhë që shumica të bërgosurve, burgu i Gjirokastrës u mbil, burgu i Korçës u mbil, burgu i Vlorës u mbil. Pse u hapën kampe me punë detyruar? Po. Nuk i mbanin ma në burgje. Sa kampe me punë detyruar ishin? Kampe me punë detyruar rreth 80 kampe. 80 kampe me punë detyruar? Po. Filonin që nga Saranda e deri në Torovicë me gjitha anë. Çto më thënë tishe me punë detyruar? Me punë detyruar do më thënë të vuaj e diher burg. Një herë ishte burgu, që ishte i dënuar, një herë ishte puna jashtë zakonisht e rëndë, në kondita jashtë zakonisht të vështira, që të kërkonin me insistim një normë që ishte e pa realizueshme, vetëm personat veçanë mund të realizojnë atë normë. Dhe ata që nuk realizojnë normën, lidheshin me hekura, vareshin në përshtylla betoni, edhe shumë të tjera. Edhe orari punës, këtë, po? Vendet 12 orë, 13 orë, gjithë tili e kam përbuar unë në nartë, që vamë thajtëm kënetën e nartës. Po? 4 orë bënde ullëtimi, se nisheshin kina skrofotina, deri afrë pishporës. Në këmbë? Në këmbë. 4 orë në këmbë, 2 orë të vajtër, 2 orë të shkuar, 2 orë të tjerë, 4 orë. 8 orë punë, 12 orë. Zoti Musta, sa ka qenë numri i të dënuarve politik në Shqipëri gjatë 26 viteve të komunizmit? Numri politik në fillim, u arrestuan, dhe me thënë, na viti, arrestime filluan që në 24, Korça për shëmë 18 orë, në 8 orë, edhe Gjirokastrë. Po, numri total gjithësësi, po? Numri totalit burgosve i kënë kaluar, kë neve i kemë marë kur formuam shëqatën, ka qenë ishtë drejtori i burgjeve dhe kampeve, Edmond Saja, këta shi ka masterin politikë, këti se ku ndollet. Kam shkuar unë së bashku me shokun tim të ndjerim Bardhur Berishova, së është më, dhe aji në nëzori se në Shqipëri, për motive politike, si mbas kodi penal, që kjo eshin motive politike, jo aratisja, jo refuzimi krimit në atë, të tjera, të tjera, ishin dënuar gjithsej 19.800 të burgosur politikë. 19.800 burgosur politikë, që këshin vojtur burgje politike. 6.000 e ca pasta janë të ekzekutuar. Sa? 6.000. Rreth 6.000 të burgosur. 6.000 vetë janë pushkatuar? Janë të pushkatuar. Ekzekutuar, ose? Po, pushkatuar, varur. Me gjykë edhe pa gjykë. Se pa gjykë janë pushkatuar edhe në 25 edhe në 26. Po, por numri atyre që kanë qenë të internuar dhe të izoluar? Të internuar kanë qenë rreth 60-70.000 veta. 60-70.000 veta. Janë reale këto shifra? Janë shumë reale, se unë kam shkuar kam pjetur me mira veta, që kam bërë hartën e burgjeve e të kampeve me punë detyrueshme, të internimit kjo e kam në një të ardhme ta
afërt kam bledh material për të mbrëdhatë se ajo 19800 të dënuar politik, 6000 veta të pushkatuar. Po. 19800 të arrestuar janë, më fal, janë 26000. Po. Se mbanin 2 muaj, 3 muaj hetësia ndër këta e lironin ose i çonin në spitalin psikiatrik. Në fillim në Tiranë, pastaj çuan në Elbasan e tjera. Në 19800 të dënuarit politik, për çfarë ishin dënuar? Cilat ishin nenet kryesore që dënuar? Nenet kryesore ishin to, agitacion dhe propaganda. Po. Që kishë më tepër të bërgosë. Agitacioni e propaganda, në fillim, deri në 28-ën, dënoshe me vdekje. Po. Kurse më vonë, në 50-di, Shqipëria e morim kodin penal të Ukrajinës, të Republikës Socialiste të Ukrajinës. Mot të amo dhe e vendosi në kodin penal tonë. Motive politike, dënimi politike, ishin 17 nene, në këta 12 nene dënoheshin me vdekje, duke filluar që nga tentativa për arratisje. Tentativa për arratisje, kjo nuk realizohesh, vetë flitesh, arratisja. Refuzimi i kthimit në atë dhe, sabotimi, ndimë që jepet të arratisë ose diversantëve që vini nga jashtë. Edhe, të gjitha këto ishin dënime që fillonin minimalja 10 vjet dhe maksimalja me ekzekutime pushtetit. Cili ishte niveli arsimori të dënuarve në burgje gjatë kohës ju keni qenë personalisht dhe që keni ndjekur në pas? Këtu varet si mbas fazës. Në fazën e parë, do me thënë periulla 25-29, niveli kulturor i të bërgosurve, do me thënë ishin këto shtresa. Ishë në mpunës të kohës, e funksionet të lartë të kohës zogut, dhe gjatë kohës e okupacionit. Po. Në punës, oficer e të tjerë, një, ishë tregtar të tatuar që nuk ishën pëguar, të hollat, po. Ishë shtresat të larta, që u rekuizuan pasuria dhe një pjesë ata mund të afshin, bejler, tregtar, agalar, e të tjerë, e tjerë. Po. Këta përbënin, po thuaj se, ishë partizan dezertor, e të tjerë, përbënin përthuaj 80% të bërgosëve të asaj kohë, periuda, 28. Tani, burget u stërmbushin, kambe dhe punë detyruar nuk janë hapur. Atëherë u bënjë amnisti në 29. Në këta amnisti u lëruan dimit të bërgosur dhe të gjithë këture ju kërkuaj një certifikat bashkëpunimi me sigurimi. Po. Ishtë ahoj e 29-ës. Dhe njerës që kënë dënua 20 vjetë, këshën lënë në fëmijit, këshën lënë në gratë, ndë këtëja, e në shkruan këtër. Dhe ata që nuk ka këtë gjizuan, u arestuan për sëri dhe u rridënuan. Më pas. Po, më pas. Po, më pas si kanë dëshuar niveli... Një pjesë, urdo? Niveli arsimori dënuar dhe mburje më pas. Niveli arsimori erdi gjithmonë duke ullu, me priashtim vitve të fundit, do me thënë, bas 70-ës, kë përsëri ka pasur një shtres të madhe intelektuale shtëri, që vini nga shtresa komuniste, qeveritare, që randë. Vinin nga ata që këshin qënë bashkëpuntorët e Enver Hoxhës, njërës dhe afër ti dhe që u dënuan. Ishte Bedris Pahiu, antar i biros, ishte Tuk Jakova, antar i biros. Cilin për këtyre personajëve të njohur ju keni... Urdo? Cilin për këtyre personajëve ju keni njohur personalisht? Bedris Pahiu kam kënë disa vjetë me të në burkë. Cilin ishte mendimi që e kishte? Bedris Pahiu, unë them se vërtet a i ka bërë një farë revizionimit të pjesë shumë, si e ashtu e ka bërë dhe atë libri, Bedris Pahiu revizionon Bedris Pahiu. Por nuk ishte njëri me do një kulturë, ku që disë qëfarë, a i kishte një shkollë të mes me kushtarak e plotësimi, me grad aspirant, pas ta bërë në togerë, e gjveshën për idera komuniste në 32-shin, gjatë kohës të okupimi italian, a i ka bërë lutje për të futur milicin fashiste, po italian nuk e pranuan. Dhe këtë, Bedris Pahiu, këtë e deklarojti me Mercheu, në 54, kur Bedris Pahiu përjashtuaj nga partia e nga të gjitha, në një metin që u bë në karrik Gjirokastës. A e vuante Bedris Pahiu dhe drejtues të tjerë komunist faktin që ishin futur në ato burgje dhe në që e kishin ngritur, i kishin ngritur vetë, pra ishin viktimat po atë sistemi që kishin ngritur vetë? Shiko, një pjesë mundoshin të justifikonin edhe duke a hedhur të gjitha fajet Enver Hoxhës.
Çto më thënë? Gjistikonin vetë vetën. Kjo do të thotë se krimet e tyre ja fatronin enverit. Në fakt, shumë prej tyre ishin ata që kishin krijer krime dhe jashtë rregullave dhe kodeve për të cilat ishin dënuar të burgosurit. Për të fituar, si të thuash, kredibilitet. A vuanin këta njerëz që vinin nga nomenklatura komuniste në burg, vuanin njësoj si ju të tjerët? Në kohën time, unë them se ata duhet të vuanin më tepër një pjesë, se ishin vetë ndërtuesit e asaj, aty regjimi gjakatar që u instalua në Shqipëri. Cilët kanë qenë dënuarit e tjerë të njohur që ju keni pasur bashkëvuajtës? Bashkëvuajtës për shembull nga këta, kanë qenë Hulsi Spaju. Ish luftëtar në luftën e Spanjës. Ish komandant i brigadës së tretë. Ai më ka treguar shumë ngjarje për gjatë luftës nacional shqiptare të Ashqytur. Është një bllof i madh. Blendi duhet dish se aty është bërë kimia tra dhe pika ujë të bëmbuar. Është pjesë që di edhe... Edhe Ursiu ishte shumë objektiv për të njëra. U dënua diherë. U dërgua në ambasadën Jugoslave në 56 të mirte. Po? Pjesë në një ceremoni të ftuar në Keveria. Pastaj u dënua pse vajte në ambasadën Jugoslave dhe ngritë dolli për marshalin Tito. Zoti Musta, si ishte trajtimi i të burgosur në një burg komunist? Si? Si ishte trajtimi? Sa herë u shqeshit? Trajtimi i të burgosurve ishte kjo që i pesh. Mëngjes njerë nuk ishte. Po. Kishte një drek, një supë, që duhet t'i peshkoje kokra të orizit, po. Ose patate, lëngë, në një fjalë, i pesh në drek, edhe deri në 29 në burgën e Boreli dhe në shumë burgje, i pesh vetëm 300 gram buke e misërt, po. Prishur. Po, pastaj? Pasandaja doli diçka edhe bukë gruri, me thëmë pas 29-ës, po. Dhe u lejuan familje të qonin ushqime në burgjesën. Sa herë, sa lejoheshin familje? Njëherë në muaj. Njëherë në muaj, sa kile? Mund të qojë deri në 7 kile, 8 kile. Po dhe ajo varesh nga dëshire gardianëve. Për shumë dhe të lënde shalkiun, po. Të futesh e brënda, edhe peshon dhe shalkiun, kështë e peshore, po. Do burgë për para, kurse ushqimet bazë, si shekeri, salami, vaj, ato thoshin. Nuk t'i lejonte. Ku i mbanit ushqimet? Në dhomë? Ushqimet jo. Nuk mbaheshin në dhomë, ke një magazin që mbahesh ushqime dhe veshmbathja. Me kutira prej kartoni, aty ke një magazinier. Zakonisht magazinier vesh njerëz të komandës. Edhe ata ishte njësoj si ti varsh ujkut. Po për t'u larë, si? Për të larë, laheshim në banjë, jashtë zakonisht ishte vështirë. Kishte dhe banjë. Me ujtë ftohtë? Me ujtë ftohtë, po thuaj se. Po thuaj se me ujtë ftohtë. Në burgje, kështu, në kampe ishte më ndryshe, në kampe kishte dhe dushë. A kishte, a është vërtet që në atë kohë ju detyroheshit të lexonit veprat e Enverogjës në burg? Jo, ne, nuk detyroheshim, detyron dhe komanda. Komanda, pra, po. Kishte një orë të caktuar, mbas punës, ja hanim bukë, pastaja ngrieshim, uleshim ati në obonë në kampit ose në salë e zimi, dhe njeri lezon dhe veprat e Enverhojës, bile dhe të veprat e malë të sëdullnit, janë lezuar për burje. Si mbaheshin raportet me jashtë? Si merë një të vesh një gjarët që ndodhin një jashtë në burë? Është një shkisa, e peske, një intuit, së kur lezonin më disë reshtave të gazetës. Dhe shumë gjëra që akoma nuk ishim publikuar në Shtip. Po? Nuk ishim publikuar në Shtip. Ne e kuptonim se diçka ndodhë, dhe me thënë. Qoftë në biron politike, qoftë rjeshtimi se si bëhesh kur dili në... Në televizor. Edhe në televizor s'kishëm në atëherë, në gazetë, emrat e tyre. Dhe kuptonim mjaftë gjëra. Pasta kishtë edhe raste, që gjatë takimit, pri moment kë gardiane humte vigilensën e bisedës kë bënde i dënuari me familjarët e tia, kë mirim e do një mesaj. Për gjëndje kishte, do një arestim ose na ipin do një shpres se mund të lirashit. Shkëputem edhe njerë për spotet publicitare dhe rikthejmë për 10 minutat e fundit. Jemi rikthyer sërish në transmitim në këtë intervist me Zotin Agim Musta, njerin prej shkrimtarve, ose dhe tosha
historianëve i cili më shumë se sa të tjerët ka shkruar për letërsinë e Burgjeve, ka botuar 12 libra, nga të cilët pjesa më e madhe i takojnë ekskluzivisht kujtimeve nga burgjet komuniste. Patyshim janë kujtimet mbresat e tij, por edhe studime ose reflektime mbi gjithçka ka ndodhur në ato burgje. Meqense po flisnim për burgje dhe nuk mbetet dhe shumë kohë, zoti mos e doja ty pyesja, si kaloi koha në Burg? Kam parë burgosur që gdhënin, kam parë burgosur që janë kthyer në artist, kam parë burgosur që shkruanin. Kam parë një libër të zotit Lubonja shkruar në një fletë cigare. Si funksionon? Koha në Burg kalon dhe shumë shpejt. Si mund të kalon shpejt koha në Burg? Po? Aq shpejt sa kalonin ditët të muajt në Burg, unë në jetën time nuk e kam provuar. Dhe duke e ditur këtë, që koha matet me ngjarje të ishin monotone në Burg, po ato ishin. Njezi, dreka, darka, asgjë tjetër. Po? Edhe kështu koha kalonte. Ishte një kohë kështu. Por një pjesë e mirë të burgosëve, më them, që e shfrytëzonin këtë kohë duke lexuar, duke pasur fatin e mirë se midis nesh. Për shembull, ne në llomën tonë kishim fotoballen. Po. Profesori i filozofisë, mbaruam në Montpellier. Kishim Enver Hasën, akademisë mbaruar në Rom, po. E të tjerë të tjerë që zotnonin dhe gjuhën të huaj. Po. Edhe një pjesë e të rinjve që nuk dinë e kalon të kohën, ose duke mësuar gjuhën tuaj, ose duke lexuar dhe libra. Se kishte periulla, zbutje... Që lejonin librat. Që lejonin libra. Edhe lejohesh mjaft libra. Unë kam lexuar një libër interesant atë që po? Nuk e kam parë. Ën Lom fini, një njeri i mbaruar, ishte Olga Forsh, një gazetare, kjo edhe shqiptare, ruse, hebraike, që të regon dhe njarjet se ndollin në Rusi e që marë kujtime në kone carit në lidhe me burgjet. Kur një personaj ishte i familjes po. Të lartë, aristokrate ruse, që bënin ata, e transferonin nga burgu në burgun tjetër, familja brite, në Novosibirsk, po. Qonin postaja në Saratove, qonin në qytet tjetër, dhe në fund nuk e dënonin, po e qonin në qmëndi. Edhe këtu është zbatuar ajo metoda. Shumë të burgosur, që ishin në nomenklatura, për të mos, kur deshte e nveri, po. Sigurishtë, i qonin në qmëndi ati, i mbanin ca kohë dhe, dhe me thënë, veprimi tia për të sigurisht ishte i papërgjegjshëm. Zoti Musta, gjithsesi unë i pyeta edhe për si shkruaj në Burg? Në Burg mund të shkruaj, kishe fetore, lapsa, kishe sulurap, shkruesh. Të lejoj? Çdo muaj besh një kontroll. Po? Ki kontroll kishte di këllime. E para njëherë, se mos kishe do një lukë, se kishe të burgosur, ke bishtë në lukës atë aluminë, e kruanin dhe bënin si majthike. Po. Ishin psikopat, ishe një tidhë një, Shukri po. Zagomero, që unë kam shkruar po. Për të në dosjet e gjalla. Që sërinda a i pa bërë një tidhë, dhe që bërë birus shumë kohësh. Kishte pastaja njerës që e shkonin kohën duke lexuar. Një pjesë lonin dhe lodra, jo me letra, jo domina po. E gjera tjera. Por, në kohën që unë kam kërë në burë, sidomos në burë në Burelit, po dhe në përkampe, lexohesh shumë, edhe kishte mjaft të libra me vlerë. Që keni bërë pas vitit 1973, zoti Musta, ju pasmës? A ishte një burg tjetër. Neve vetë theshim, kur do të lirohesh në burg vogël, këtë shkosh në burg të madhë. Po? Gjithë Shqipëria ishte një burg i madhë. Fakt që Shqipëria ishte i vetëmi shtetë në lindje, asë një shtetë. Po? Unë kam qenë të gjitha këto shtetë, qenë nga Lituania e kudo në lindje. Asë një shtetë nuk ka qenë rrethuar, kufiri shtetëror me tela me gjemba dhe i minuar. Dhe ju më se u morët në 73-in kur dolet? Unë u caktova punëtor, kam punuar në Gurore, në Dajti, kam punuar në ndërtim gjelbërim, kam punuar në 21 vjetorin. Në punëra më të rënda, duke marrë një rogë prej 3500 lekë të vjetëra. Që da sjerosh për publikun i binte rrëth 3.5 dolar në muaj. Afërsisht? Po. Dhe, kishit shqetësime në atë kohë që punonit? Unë nga puna në shtëpi, nga shtëpia në punë. Si u lindi dëshira mbas vitit 1990 që dokumentonit jetën të Burgje? Unë gjatë kohës së Burgut, me vetë profesionin si historian, dhe vetë natyrën time si kurios, unë kam investuar me mirat burgosur. Nuk e zënë, nga betë, gjatë kampeve, gjatë ashtu. Edhe kam pjetër, kishet burgosur 24, 25, 26. Po shënime nuk mbanit? Ja, të gjitha i kam gullit të kokë. Pse? Më kujtohet një kujtim Luzi, e kam pas në Lom atë. Ai bëri një poezi, djali i Suf Luzit. Po. Në një kontroll, ki bësh kontrolli, thash. Kontrolli bësh për dikëllime.
e para mos gjenin ndonjë kështu gjetë të ndaluar dhe dita në lidhe me letrat me shkrimet. Një ishtë në zonësin tim dhe ishtë burgosë, Gjemal Bali, ka bërë 30 vjetë burgë, është në Saranta, shti, a i e akuzuan se kështë bërë një letër anonime, dërguar komandës, Ministrisë Brëndshme, për torturat që beshë për buje dhe për të kejtë trajtimin. E dënuan 10 vjetë. Shikonin këto letrat, shikonin fetoret, shkrimet. Ishte shumë e rrezikshme, ishte shumë e rrezikshme. Unë, të them, sinqerisht, nuk kam bajtur asnjë shënim. I kam regjistruar në kokë, falë kujtesës time që ka qenë perfekte, edhe i mbaj mend. Pastaj, këto kontaktime i kam vazhduar. Keni botuar 12 libra. Po. Keni qenë sinqert në to? Jashtëzakonisht këtë gjë ma kanë thënë, mua më kanë ndaluar ish oficer sigurimi, që unë i përmend në libër, janë djalë e sot ata. Që kam marrë pjesë në aksionin 10, të armatosur, janë futur brënda tokës greke, po. Dhe kanë kryrë aksione me pasoja shumë të rënda, dhe i populatës greke në Shqipë. Dhe, më kanë dalë në rrugë, Zotë Jagim, dëshërojmë të pimi kafe me jure. Përse, për shmotiv, po ja, më ke përmundu mua emri në filan liber, së shë e vërtet. Në qovë se ti ke pak nësi, se unë burimet i kam marrë jo vetëm nga një person, po i kam shumë në filtrë, drejtohu gjykit. Askus ka guxuar ta bëj atë, se jam 100% që ato gjëra që kam shkruar unë janë reale dhe që kanë ndodhur. Kushtu kësënime edhe gjëra telefonate. Dhe një pyetje të fundit. Tani që keni pothuajse 18 vjet që sistemi ka ndryshuar, pa. Që distanca me burgun është larguar, a keni ndier ndonjëherë gjatë këtyre viteve mlef për tu hakmarr? Asnjëherë. Asnjëherë. Bile, mund të them dhe këtë, që para disa vjetëve, një shoku tim, Esat Malasi, ka qenë në Ministrinë e Arsimit, nuk e di se një, vllai Tomor Malasi, edhe më thotë të uleshim në një kafe për të pirë, aty ka qenë Ministrisë Arsimit, në një gotë. Aty në një tavolinë, s'kishte vënë në një tavolinë, ishën dy veta, unë si njoha. A i më johë, edhe i tha, ki është? Njëri nga ta më pjetë. Si e keni emrin? Po pse interesohesh? Jo, interesohet ky shoku ta. Jeni agimusta ju? Po. E jeni këtë ta jo. Ki tha është gjukaci që ka dënuar ti. Lazi Polena, kolonel. Këta i gjukacës ushtarake, se ne u dënua me gjukata ushtarake, sigur pash. Me thënë drejten, bledi, su kur takova i njeri, zakon shorden nuk më bërja si për si për. Ata ishin, si të thuash, vegla qore, po që një pjesë duhet dënuar, janë përgjejës për krimet, si punë e nevzata zëndarit e tjere, që janë dhe gjallë dhe sot. Nuk kam asnjë me, jo unë, por shumisa e të burgosve, që unë edhe sot kam marrënin me ta, dhe vete vazhëmisht në përrethe, andaj këteja, nuk e kam në vetin e hakmarrjes. Zoti Musa, ju falenderoj që ishit sot në studion e emisionit Opinion, dhe besoj që do kemi raste të tjera për në emisione që mund të lidhen me këtë tematikë, ju mund të merrni pjesë. Edhe unë ju falenderoj për këtë emision dhe unë isha përgatitur për diçka tjetër, po. Atëherë, të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Agim Mustaj e përqendruar tek letërsia dokumentare nga burgjet e komunizmit, një letërsi ende e pakët krahasuar me periudhën e gjatë kohore prej 46 vitesh në të cilën sipas dhënave që dolën edhe këtu 19800 vet kanë qenë burgosur politik, 6000 vet janë ekzekutuar dhe rreth 67000 vet tjerë kanë qenë të internuar në kampe pune në pjesë të ndryshme të vendit. Do rishim sërish nesër mbrëmje. Natën e mirë dhe miropafshim.